konferencën e shtypit dhe bëni pyetjet që keni për të bërë. Do na jepni fjalën pra në konferencë. Në qoftë se nuk bërtet si ai hapni vendin se do hidhem e merr gjithmonë fjalën. S'ka asnjë problem. Për ta se nuk e marr fjalën kurrë. Jo, provoj një herë pa britma, do shohësh që do e marr gjithmonë. Provova herën e fundit dhe të Jo. Provoj një herë pa britma, si gjithë të tjerët ke parë që të provoj, bëj Ma japin asnjëherë. Bëj çdo pyetje që do pa britma dhe pyetje. Kaq, po i bëre këtë, po i plotësoj këto dy kushte të thjeshta të edukatës së qytetarit, i ke gjithmonë përgjigjet. Gjithmonë. Po bëj hapni vendin se do hidhen.